Vëmendje njerët e mire e të bukur në shpirt Kiara dhe Luizi ditën e sotme kanë zbuluar filmin i cili është gjithëmundi dhe djersa e vitit 2025 të dy janë përpjekur pa fund por fale produksionit të mrekullueshëm ata arritën ta realizonin komplete klipin por kemi të bëjmë me një film i cili lidhet ngushtë komedia bashkë me aksionin e dashurinë cila e shoqëron çiftin gjithë kohës e sa i bukur do jetë ky film nuk ja keni iden sipas Kiarës Luizi është gjeni për arysë se ai gjithmonë është i përpiket në dubla ndërsa veten e saj e justifikon si aktore të mirëfillte për arysë se ajo i di truket e aktrimit nëpërmjet provave që bënte gjatë gjithë kohës në portokalli tashmë u mesua e u përshtat për t'u bërë aktore e mirëfillte por nuk është e. Gjitha kjo ju nuk dini me të bukurën cila është ajo është pikërisht titulli i filmit të cilin e kanë përshtatur loja e fundit bëhet fjale për një lojë në dashuri ku thuhet kush nuk luan humbet e pra kjo është dashuria luaj me të por kur mos e lendo. Atë që do ketu bëhet fjale për shembullin kryesor të çiftit Ellie si çifti mrekullueshëm që duhet marrë shembull ata e mbështetën ngjarjen e tyre në një film ngjarje e vërtetë e transformuar por reale. Tashme ne e di me titullin por do thoni ju a është filmi gati të pyesim Bjordin dhe Klaudian të dy producent e skenograf të talentuar pa të cilët nuk do të realizojë ky film e po ne se mbajmë sekret por e ndajmë me ju të dashur miq bëhet fjale ne. Shkurt në datën 12 shkurt 2026 del filmi në kinemat e vendit nuk është bërë akoma e qartë se në sa qytetet do të shfaqet mund të bëhet me alternime ose me data fikse për shembull 5 ditën e Tirane e me pas në qytetet e tjera ndërsa premiera në YouTube do disa kohë për arsye të shikueshmërisë që duhet të jetë aktive dhe prezente në sallat e kinemas do ja vlej keni për ta parë suksese Luki dhe Kiara. Për të rejat më të fundit nga politika bota, sporti, showbizi, horoskopi, mjekësi, automjete dokumentare, çështje sociale, na ndiqni duke bërë subscribe. Ne do ju ofrojmë një gamë të gjerë informacionesh faleminderit nga stafi i personazh.